Qyteti Rahovecit, që nga kjo kohë dërshihet si në pëllëm të dorës, përveç rrushit me bëllëk po synon tiket edhe vizitorët. E që kjo të ndodh, udhëhesia e kësaj komune kanë filluar të ja bëjnë hyzmetin qyshtash. Në bashkëpunim me Ministrin e Zhvillimit Rajonal, Fikrim Domka, kanë vendosur gurthemelin e balkonit panoramik, projekt kë që si pas komunarve ka shumë për të ofruar, por ata që edhe është bërë njet. Shte parapam në gjitja e shkallëvez dhe shtegut për personat me nevojët e veçanta deri tek balkoni panoramik, është i parapam parkingjit në pjesën e poshtë me buzë asfaltit 22 vende 3 jetë, parkingjit për vizitorë cilin e vizitojnë këtë pjesë, po ashtu është grepsitit, shkronjat e grepsitit vendosu në pjesën më lartë. Për planin që do të shpenzohen rreth 300.000 euro nga levizja vetë vendosje, po thonë që nuk është krejt original. Grep Landi ka qenë një projekt i trive dhe trejave Rahovecase, arkitekta dhe inxhiniera tri, që kanë ideu këtë projekt. Ata fillimisht kanë kërku mbështetje prej komunës, ku nuk e kanë marrë, e tash, mas disa viteve, kryetari ka vendosë që me ndryshu pak projektin. E vet ideatorët nga organizata jo qeveritare Grape Land thanë që këtë ide para kryetarit e kanë propozuar në vitin 2019. Tash ata po kërkojnë që shkronja që do të vendosën lartë në kodër të jenë ashtu si që propozuan, toka e rrushit, e jo si që po planifikohet qyteti i rrushit. Hapi parë është që me shku edhe një herë me u konsultu me kryetarin dhe me diskutu a mundet me bo diçka tjetër. Nëse veçsaj nuk pranan, atër vazhdoj me hapa tjetër. Komuna pranoj se si ide u mor nga OJQ-ja, por se projektin e ndryshuan komplet.